Administrata e Ushqimit dhe Barnave tha se ka miratuar përdorimin e ilaçit Aducanumab të kompanisë Biogen bazuar në rezultatet që tregonin shanse të arsyeshme se mund të sillte përfitime për shëndetin e pacientëve me Alzheimer. Ky është ilaçi i vetëm që rregullatorët amerikanë thonë se ka gjasa të trajtojë shkaqet e sëmundjes, e jo thjesht të menaxhojë simptomat si ankthi dhe paqëmsia. Vendimi që mund të ketë ndikim tek miliona amerikanë të moshuar dhe familjet e tyre. Pritet të shkaktoj mos marveshje me disë mjekëve, studiuesve dhe grupeve të pacientëve. a i gjithashtu ka pasoja të gjëra mbi standardet e përdora për të vlerësuar terapit eksperimentale, përfshira to që të regojnë vetën përfitimit të vogla. Profesori i neurologjist në kolegjin e Londres, Jonathan Schott, nuk pret që kytë jeti laci me rëndësishëm për trajtimin e Alzheimerit. The first drugs that get licensed are not Ilaqet e para që miratohen për përdorin nuk janë të mos dëshmërisht të mirat. Ato në fund mund të mos përdoren shumë, por ato janë një nëzitje e madhe për vazhdimin e investimeve, thot a i. Vendimi për miratimin e ilaqet u mirë edhe nga të afrëmi e pacienteve me Alzheimer, si Emily Allen, nëna e se cilës u diagnostikua me Alzheimer 11 vjet më parë, kur ajo ishte vetëm 60 vjeqë. Zonja Allen thot se pacienteve me një sëmundje kaq degeneruese afatgjat duhet t'u jepet mundësia të përvojnë ilaçe të reja si aducanumab. Oh absolutely, I, I mean, Nuk ka asgjë të re për Alzheimerin në këtë moment dhe ky ilaç është i dobishëm vetëm në fazat e hershme të sëmundjes, që do të thotë se tani është vonë për shumë njerëz. Unë mendoj se nuk është e drejtë të jesh kaq i përmbajtur rreth një sëmundjeje që ndikon rënd të e gjithë familja, thot ajo. Alzheimeri i shkaktohet nga ndërtimi i proteinave anormale të amiloidit dhe taut në tru. Kjo qonë përfundimisht në humbje në qelizave të trurit dhe shkakton ndryshime kimike që qojë në simptomat të Alzheimerit si humbje e kujtesës. Ila që i ri, adu kanumab, përqëndrohet tek amiloidi duke kryuar një përgjigje të sistemit imunitar në dajti. Ilaqet që kemi pasur dhe i mesot të licensuar a gati 20 vjetë më parë rrisin kimikatet e trurit të këpacientet me Alzheimer, por nuk bëhen asgjë për të trajtuar proceset themelore si akumulimi i proteinave anormale. Ky ilaq, a duka më u kryua për të pastruar proteinat amiloide nga truri, dhe ne mendojmë se akumulimi i amiloideve fillon shumë vite para shfaqes e simptomave, thot Dr. shot. Kërkimet si aji në spitalin Charing Cross të Londres kanë kontribuar në dy sudimet të shqyrtuar nga administrata Amerikanë e ushqimit dhe barnave. Doktor whether... Shot thot se mos marveshjet rrëth gjetjive për qëndrohen në faktin nëse dy sudimet të regojnë se ka patur përmirësimet të kujtesës të këtë e trajtuar me ilacin e ri. Administrata e ushqimit dhe e barnave i pranoj pasigurit e mbetura rreth ilacit, por thase aftësia e ti për të zvogluar grumbujt e dëmshëm të plakëzave në tru pritit të ndimojnën nga dalësimin e demences. Ilac i ri i prodhuar nga kompanit Biogen dhe El Saiko është miratuar për përdorim të ek pacientet që janë në fazat e hershme të Alzheimerit dhe njën nga sfidat më të mëdha është diagnostikimi i saktis e mundjes. Për zgjidhjen e këtij problemi është duke punuar një laborator në Universitetin e Lundit në Suedi, i cili po bën studime mbi bë një test eksperimental gjaku për të lehtësuar diagnostikimin e sëmundjes.